Das dir dem da nicht durchdringt. Mal sie ein Psylon, hast du ein Pistin, da dreht er mehr X. Na se X e balas me 3, a ter Y e balas me P samalia. A. Esprene Y no arsit X. B. Dje Y em cor X e balas me 10. De C. Dje X em cor Y e balas me P talia até P. Es dire. Me que mansit Y de X e an per pjesim të drejta, atere varsi andër mjetyre është e formës Y e balas K e X. Tani, mështimi thot që kur x i baras me 3, atere y i baras me 15. Zvënsojmë, në vend të x i bëm 3, dhe në vend të y i baras 15, dhe që ande gjem k. Pra, 15 baras me k shumëzim 3. Ose ndryshe, 3 k baras 15. Pjestujmë të dy anët me 3 dhe kemi 3K për mbi 3 në barës 15 për mbi 3. Që nga nëzjerim që K janë barës me 5. Pjestujmë, u 3 me 3 me dhe që K janë barës me 5. Atere, varësia ndërmjet X dhe Y-lonit, jepet nga në formulës Y-loni në barës 5x. Kajtë pra, për kërkesën e parë, shprejnë ypsilonin varsit x. Tani, kërkesa b. Gje ypsilonin kur x jeshtë 10. Zënsojmë këtu tani. Në të x e dhem 10. Dhe do kemi ypsilonin baras 5 shumëzim 10. Baras 5 10. Pra, y, edhe fundi, dje x e kur y i baras 8 për 5, për sëri, zësojmë. Të formule y baras me 5 x, zësojmë në vetë y 8 për 5, dhe do kemi 8 për 5 baras 5 x. Ose ndryshe, 5 x i baras me 8 për 5. Që nga x i baras 8 për 5, pjestim për 5. 8 e 5, pjestim për 5, ben 7 bëdhjet. Pa x i bas 7 bëdhjet. I dham kështu për gjithje edhe kërkesës ca. Pra, kur ypsiloni është 85, x i baras me 7 bëdhjet. Ka që pra në linje me këtë ushtri.